Dashur bashkëqytetar, tani është e qartë për gjithë ju se projekti i Unazës së Re është një projekt vjedhje dhe jo një projekt zhvillimi. Ai nuk bëhet për qytetin e Tiranës, nuk bëhet për njerëzit, po për xhepat e Edi Ramës. Ne kemi 2 muaj që e kemi thënë ditë për ditë këtë gjë. Megjithëse cinizmi që ka mbirë kudo dhe helmimi nga propaganda dhe gënjeshtat e qeverisë i kanë penguar shumë qytetar të shohin të vërtetën. Por, më mirë vonë se sa kurrë. Sot gjithë po shohin Edi Ramën e vërtet. Edi Ramën siç është, pa maskë dhe pa fasadë. Një hajdut ftohtë dhe të pamëshirshëm që nuk ndalet para asgjëje për xhepat e tij. Një hajdut që për të mbushur xhepat e tij është i gatshëm të flak në rrugë fëmijë, pleq, sëmur, grashta të zëna. Arroganca, dhuna dhe këmbëngulja mizore 2 mujore për të nxjerrë nga shtëpitë e tyre në mënyrë të paligjshme qytetarët frymëzohet nga makutria e tij për para. Mbrëm këto fakte tronditse që u shfaqen në ekranin e emisionit të paekspozuarit dhe më pas u morën nga një numër i madh mediash, kanë treguar qartë dhe pa dorashka të vërtetën tronditse. Sot Edi Rama ka nxjerrë arrëshën që të bëj mashtrimin e radhës. Spari, arrëshëja e Ramës duhet dalë e gjitha para drejtësisë, sepse në vend që të shërbej njerëzve, në vend që të shërbej ligjit, është kthyer në një vegël për vjedhjet marramendse të Edi Ramës. Të gjitha koncesionet që ka hartuar dhe prokuruar dhe kontraktuar arrëshëja në rrugë janë akte korrupsioni. Dhe asnjë nga zyrtarët e arrëshës të përfshirë, nga më i thjeshti tek më i larti dhe ministri përgjegjës, nuk duhet të lihet i lirë, por duhet hetohet dhe duhet të nxirret para drejtësisë. Megjithatë, ideatori, planifikuesi dhe përfituesi i këtyre vjedhjeve, i vjedhjes Unazës dhe i gjithë projekteve të tjera, i vjedhjes koncesioneve të rrugëve, i vjedhjes koncesioneve të check-upit, i vjedhjes koncesioneve të inceneratorëve dhe çdo vjedhje tjetër masive që po i bëhet Shqipërisë, është Edi Rama. Shqiptarët më në fund e pan dhe po e shohin të vërtetën siç është. Edi Rama është hajdut. Ai ka plot 20 vjet që vjedh shqiptarët dhe nuk ngopet. Sepse ai ka vetëm një vlerë dhe një moral, paran. Para paras nuk vlen as njerëzit, as vendi, as familjet, as studentët, as e ardhmja, as gjë. E gjithë qeverisja e tij është një projekt gjigant për të grabitur dhe plaçshkitur, për të vjedhur dhe për të zhvatur. Edi Rama as nuk ka patur dhe as nuk ka as vullnet, as vizion dhe as plan për të punuar për njerëzit. Për të qeverisje do të thotë vjedhje. Vjedhja është qëllimi dhe përmbajtja e qeverisë sotme. Gjithçka tjetër është fasadë, gjithçka tjetër është propagandë. Në fillim, ai përdori drogën dhe krimin për të marrë pushtetin dhe për të bërë para. Tani po përdor pushtetin për të grabitur parat dhe pasuritë publike dhe private të shqiptarëve për të mbajtur pushtetin duke blerë çdo gjë, nga zgjedhjet tek mediat. Sot nuk duhet hesht askush, pavarësisht për bindjeve apo simpative politike. Kam një thirrje të sinqertë si qytetar për median, për gazetarët e vendit tim. Mos mbroni kriminalet në pushtet. Mos mbuloni vjedhjen. Hetoni korrupsionin, hetoni krimin, është detyrë bazë e medias të hetoj aktivitetin e qeverisë. Bëjeni këtë. Mos u bëni palë me të keqen. Shqiptarët nuk do t'ju afalin kurrë nëse vazhdoni të punoni kundër tyre dhe fëmijëve të tyre. Dua t'ju them edhe një herë, studentëve, banorëve të Unazës dhe qytetarëve kudo ku janë. Unë jam me ju, ne jemi me ju, demokratët janë me ju. Ne jemi me njerëzit. Detyra jon është përfaqësojmë njerëzit
dhe të luftojmë për drejtësi dhe mirëqenien e tyre. Ne japim mbështetjen tonë për përpjekjen tuaj, ne I bashkojmë zërin tonë zërit tuaj. Ne nuk duam kurora, nuk duam lavde, ne duam drejtësi, duam qeverisje të ndershme për të gjithë. Ne duam që të jenë qytetarët që të vendosin qeverisjen, dhe jo droga, as krimi dhe paratë e korrupsionit. Askush nuk duhet rri më I heshtur. Askush nuk duhet të rri më pa vepruar. Ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve shqiptar që të bashkohen të gjithë përpjekjeve për të ndaluar vjedhjet dhe grabitjet e Edi Ramës. Ju bëj thirrje të bashkohen protestës së banorëve të Unazës, të Shkozës, të Bulevardit të Ri, të ju bashkohen qytetarëve që protestojnë prej 10 muajsh për teatrin, të ju bashkohen studentëve, bijve dhe bijave tuaja që protestojnë për drejtën e tyre për dije dhe arsim. Mos dëgjoni për çarshësit. Mos u gënjeni nga njerëzit që paguan Edi Rama me paratë që ju ka grabitur ju, për t'ju shkurajuar dhe për t'ju helmuar me cinizëm dhe mosbesim. Sot ka një fakt të thjeshtë. Edi Rama dhe banda e tij po e çojnë vendin në gremi. Ne duhet jemi të gjithë bashkë. Bashkë ne duhet ta ndalim me çdo mjet. Vetëm kur njerëzit bashkohen, tregojnë kurajo dhe luftojnë të gjithë për të mirën dhe për drejtën, vetëm atëherë fiton populli, fiton e mira dhe mundet e keqja. Ju faleminderit.